Ajo e di që unë të shmoj shumë shoqërinë time. Dhe jam me shumë fat që unë edhe punoj me miqtë e mi. Dhe nuk daj kolegët nga miqtë. Unë punoj me ata njerëz që dua dhe i dua fort. Kur ajo nga bërë një surprizë fantastike vjetë, kur mbusha 30 vjeç. Dhe gjithë njerëzit thoshën, ja, ndrove prefix, e këto batuta tipike që thuan në ata. Edhe unë si jam tip melankolik, fakt jam shumë i qetë, duhet shumë të më habisi diçka. Po, ishte një moment kur ishte edhe mbas zgjedhjeve dhe gjithë ky ari i rënd, edhe i thasha jo, Lusu, nuk dua këtë vit dua asnjë gjë, dua vetëm të rrit, flej në shtëpi, të lexoj, unë kam ditën 10-tor, kështu në fund dhjetorit kur njerëzit i kanë lënë shumicën e punëve. Edhe ka shumë prej këtyre festave surprizë, që realisht nuk janë surprizë, dikush e merr. Pajola mblodhi të gjithë njerëzit që më bëjnë qeshin, që i dua fort, që kanë kaluar çaste shumë të vështira dhe shumë bukura të jetës time. Edhe me çfarë zotësi e bëri bashk 100 e kusur njerëz, pa e marrë vesh asnjëri dhe duke u sjellë mirë çdo njeri. Dhe gjithmonë më janë dukur pak kështu si të zakonshme këto, jo realisht surprize, po ajo ndjesia e tyrit në një vend ku thjesht duhet merrja Jolën dhe Tikja, edhe të gjeturit të atyre njerëzve që më kanë mbushur 99 vetë, duke thënë. Ose 99? Që mi kanë mbushur këto 30 vjetë me shumë gëzim, ka qenë fantastike. Ne, ajo rrethan, ne bëjmë jetë shumë modeste, kemi, është turp të themi, por ne realisht kemi një dërkuc të vogël nga ato që vijnë kursimet. Edhe... Ne, kjo është interesant, është do me thënë se. Edhe kemi një kështu mini... Shumë jo elaboruar si mënyrë kursimi, po... Nuk ja rekomendojmë, më mirë mbajni kursimet bankë. Ajo që dinë temi është që kemi një xhep të vogël, edhe kështu si pa dashur gjithmonë vëmë diçka më njanë, dhe kur bëhet mjaftueshëm, edhe gjejmë një mënyrë të shpejtë dhe të lirë për të thuar, e bëjmë. Kështu që ishte super surprizë edhe ajo që nga bëtë ju, me idenë e hartës, sepse djevë kur po diskutonim bas gjërimit, kuptuam që, ej, ne kemi bërë ca gjëra në jetë, nuk kemi... Ca gjëra të bukura dhe të veçanta.